Të gjitha janë të denoncuara nga opozita dhe partnerët ndërkombëtar. A keni ju sot informacion pse po zvarriten dosjet penale? Inceratori i Tiranës, për të cilin nuk kemi asnjë masë arresti për hartuesit dhe zbatuesit e inceratorit, pra për pronarët e vërtet që janë Edi Rama dhe Rion Velia. A po hetoni dhe nëse po, a keni avancuar në identifikimin e personit të akuzuar nga Arben Ametaj, që ka pushtet më shumë si zëvendës kryeministri, aq sa të miratoj 17 VKM brënda ditës pa mbledhur këshillin e ministrave. A ka njësur hetim për ekopark në Durrës pas denoncime të bëra nga Partia Demokratike? Lejen e ndërtimit të miratuar nga Rion Velia mbi dokumentacionin të falsifikuar për kompleksin Square 21 në rrugën e Kavajës, aferë në të cilët përfshihet edhe këshilli i ministrave, dhe ka mbi 6 muaj që është përcjell ju personalisht. Ka dhe një shqetësim brenda vendit, por edhe nga partnerët ndërkombëtar për sa i përket përdorimit të sistemit Teams nga grupet kriminale. A ka patur dhe a ka një hetim nga SPAK për këtë çështje? Dosja korrupsionit 100% në bashkinë e Tiranës, kompania 5D. Po ndalem të kjo e fundit, pasi si pas analizës që kemi zhvilluar mbi vendimin e gjykatave, situata hetimore është të thuash pak alarmante dhe ky moshetim përbën një shpërdorim të rënd nga SPAK. Zoti Dumani, përse SPAK nuk po kryen asnjë hetim për vjedhjen marramëndse që kompania 5D ka bërë jo vetëm buxhetin të bashkisë Tiranë, por edhe buxhetit qendror? E mbi të gjitha, përse nuk hetohen të gjitha procedurat tenderuese? Nga komunikimet e gjetura në telefonin e shtetasës Jona Beko, punonjëse e kompanisë 5D, rezulton se ajo e di që drejtori i bashkisë është pronari i kompanisë. Jona Beko i tregon bashkëbiseduesit një foto të një hoteli që po ndërtohet në Durrës nga kompania 5D, ndërkohë duke i treguar se aksioner është pronari jonë dhe duke identifikuar atë si Lali Eri. Jo vetëm kaq, por në komunikimet e saj në vazhdimësi, ajo tregon edhe për procedurat e tjera prokurimi publik, ku kjo kompani paracaktohet si fituese, si kurse është dhe rasti i rrugës që lidhë aeroportin e Vlorës me autostradën. Gjykata vlerëson se shtetja se Jona Beko duhet të pyetet dhe të hetohet lidhur me këto komunikime. Zoti Dumani, përse SPAK nuk po merë në pyetje as punojnëset e kompanis dhe as po heton mbi atë që ka po ju keni gjetur nga akt ekspertimet e telefonave? A jeni duke amnistuar qëllimisht kryetarin e bashkisë Tiranë Erjon Veliaj? Përse nuk keni marrë në pyetje zonje Jona Beko, e cila në komunikimet e korrikut të vitit 2023 shprehet se pronari i saj ka 4 kompani ndërtimi dhe se i ka kratë ngrota? Përse nuk keni marrë në pyetje këtë punonjëse dhe të evidentohet cilat janë këto 4 kompani të tjera, të cilat vijnë miliarda nga buxheti i shtetit? Apo amnistoni ju Erjon Veliajn? Zoti Dumani, përse keni lejuar që produktet e veprës penale, ose me qartë për publikun, parat të vjedhura të futen në qarkullimin civil? Siç dhe kemi bërë me dije në disa deklarata publike si Parti Demokratike, kompania 5D për rreth 5 muaj nuk u vunën sekuestro, duke lejuar që të shiste apartamentet në zotrim. A është bërë tashmë e pa mundur sekuestrimin e tyre dhe kthimin e parave të qytetarët shqiptarë? A keni bërë ju një vlerësim se sa është shifra e këtij tjetërsimi të aseteve tashmë të humbura? Zoti Dumani, gjykata e posaçme apelit konstaton se SPAK nuk rezulton të ketë adresuar kualifikimin juridik pastrimi parave, ndryshe nga sa është kërkuar dhe në kallëzimin penal të bërë nga zoti Belind Kolliqi. Gjykata konstaton se nuk janë kryer asetimet e kërkuara nga kallëzuesi. Përse nuk i keni kryer? Apo amnistoni Erjon Veliajn dhe grupin e strukturuar kriminal që ai drejton? Gjykata mban parasysh në vlerësimin e caktimit të masës së sigurisë se deri tani nuk ka hetime konkrete nga SPA. Ju mendoni që ne nuk kuptojmë dhe nuk dëgjojmë këtu? Sikur kjo çështje s'ka lidhje fare me raportimin.
Dhe ju thuhet pyesni për raportimin, dhe ju lexoni kur keni bërë ju hetime personale dhe përfundimet po ja tregoni prokurorit. A mund të mbarojmë pyetjen? Do bësh pyetje sipas asaj që thot rregulloria. Pyetja e premtarit. Nëse nuk keni pyetje premtarin do t'ua ndërpres fjalën. Dakor? I kemi dërguar se të gjithë tu e keni shumë të qartë lojën e pyetjeve. Në rregull, kështu që mos bëni sikur nuk kuptoni. U atrosha vëmendjen në fillim dhe vazhdua. Tani deri këtu zonë se nuk mund të fyeni këtu a inteligjencën e askujt. Nuk jeni lejuar ta bëni këtu. Në asnjë mënyrë. Atëherë po ju dëgjoj për pyetjen që keni për veprimtarin. A do merrni masa pasi gjatë kësaj kohë që ju jetoni, ata tjetërsojnë pasurinë e vjedhur duke sjellë pasoja dhe më të rënda? Nëse nuk ndodh kjo, a jemi korrekt të themi se kjo drejtësia e re është më e vjetër se e vjetra dhe jeni aty vetëm si koleg të Rion Veliaj? Për ta përmbyllur, përse SPAK nuk kryen asnjë veprim hetimor për titullarin e Bashkisë Tiranë, i cili ka ideuar firmosur vjedhjen 5D? A mendon SPAK se si kryeministri Rama, që nuk ka aftësinë për të kontrolluar babzin dhe oreksin e ajdutëve që kishte e ka në staf, edhe Rion Velia ka të njëjtën të me faleminderit zonja Hoti, sepse nuk është kohë për ligjërata, është kohë për pyetje. Po i mbaroj, pa tjetër që i mbaroj. Zoti Dumani, fjala është për ju. Ju lutëm, i kam për para pyetje të uaj, nuk ka nevoj tani, se jeni e mirë kuptuar që këtu gjithë din të lezojnë dhe të shkruajnë. Kështu që nuk ishit nevoj të aprovoni dhe në këtë nivel. Mund të aprovoni të aftësin tjetër, për të bërë pyetje që lidhen me raportin. I kam dhënë fjalën zotit Dumani, zonja Vokshë, mos ndryni për kolegët. Jo, mos ndryni për kolegët tani se e keni bërë si duet, si trio, gjitha e keni bërë këto. Tani ju lutëm, qëndroni në vendin tuaj, pyetjet i bëhet, përgjigjet i morët kaq. Po tani kur themi mos përsërisni dhe mos bëni pyetje për çështje konkrete sepse këto e thot ligji, ky është një pretendim. Apo është ligji i cili duhet zbatuar? Ju këto po bëni nga fillimi në fund. Po, nëse e zbatoj rregulloren, tretë çereku duhet t'ia kisha hequr fjalën. Dakor? Fjalën e ka zoti Dumani. Zoti Dumani, ju lutem. Ju lutem, zoti Agron do t'ju vi dhe juve radha. E do kështë qënë mirë t'i kështë bërë pyetjet me shkrim, me qëllim që të kryoj mundësia për të dënë edhe për gjigje. Ju lutem, po pa tjetër që kam të gjithë të drejtat që mi e përgulloria. Të drejtoj seancën dhe t'ju kërkoj të bëni atët shpa regulloria ju kërkon të gjithë. Ju lutem, ullu një tani. Po, pa tjetër ja kam dhënë fjallën. Tani nuk e rëdhët ju si shpëtimtar tani i se cilit. Uluni, ulute. Uluni, ja dhash fjallën dhe tani që ju asishit fare dhe as nuk e dini se qëfar është folur, jo. Absolutisht, absolutisht. Uluni, ulutem. Ju të rejqë vrejtje për tonin dhe për mënyrën se si i drejtojnë i drejtuesit seancës. Zotit Dumani, ulutem, ka përgjigje për pyetjet e zonjës? Edhe njëherë zoti Bardhi ju të rresh vretjen. Kolegja e kishte fjalën, i bëri të gjitha pyetjet, sepse pyetjet e saj kanë përpara. Ju lutem. Kaq, nëse do ketë paqartësi për pyetjet e saj, zoti prokuror mund të përgjigjet. Ju lutem tani mos vazhdoni kor. Zoti e kuptoj që ju krijon problem kjo mënyra e të reaguarit kolegëve, po juve i dëgjuat pyetjet, ju lutem për tani. Zonja Oti, keni pyetje tjetër për të bërë? Veç pyetjeve që thatë, ka mundësi të uleni, ju lutem. Ulu. Qfa? Ulu, zotin Oka, ulu në vënd. Ulu në vënd, lutem. Ulu, ti, zoti Bardhi dhe zonja Vokshi, ju të rejqë vretje, ulu në vënd.
Uluni në vend, i kam dhënë fjalën zonjës Hoti, ju s'mund të flisni për zonjën Hoti, se s'jeni asnjëri zonja Hoti. Zonja Hoti e ka fjalën, nëse ka pyetje tjetër për të shtuar, nëse ka pyetje jo deklamime. Ju lutem, ulu në vend. Ulu në vend tani, ulu në vend. Ulu në vend, pa tjetër që ta respektoj rregulloren. Dakord, ulu ju lutem. Ulu tani, po dëgjon apo nuk dëgjon, se kur flet vet, nuk dëgjon se çfarë thuhet. Ulu tani në vend.